Rikthehen përplasjet mes banorëve dhe forcëve të policisë në Bakstriol. Banorët vijnë rezistencën teksa shprehjen e revoltuar se do bëhet një skandal nëse nuk sqarohen me popullin. Jemi lodhur jashtë masë, theksojnë banorët, ndërsa ka një thirrje për investitorët që duan të investojnë në Shqipëri. Uroj shumë që gjithë shqiptarët të ndërgjegjësohen edhe të ngrihen në çdo cep të Shqipërisë, ku po na bën padrejtësi, ku po na plaçkiten pronat, ku po na plaçkitet jeta në këtë vend, mbi të gjitha jeta në këtë vend. Nuk është vetëm prona, nuk është vetëm një mirë materiale, është e gjithë jeta jonë, është ardhmja e fëmijëve tonë që po na plaçkitet, që po na shkatërrohet në këtë vend. Ndaj kam një thirrje shumë të madhe për ata investitorë që duhet të investojnë në Shqipëri. Ata shqiptarë që i kanë balet me mune me djerse dhe mendojnë me ëndër marrë dhe me baj gjanë Shqipëri dhe me blej pronë Shqipëri. Ju lutem njerëz të dashur, mos hidhni lek në prona që janë të villna, mos hidhni lek në prona që janë me letra false, siç është situata e Rriollit. Ju lutem mos bleni asnjë pronë në Rrioll, në asnjë familje, në asnjë person që vini ju prezantohet që ka dokumenta të rregullta në Rrioll. Sot i gjithë Rriolli është në proces gjyqësor. Janë gjithë turqit me glabru nga një cop këtu dhe është një situatë tmerrsisht e keqe. Dhe ju lutem shumë, mos bleni prona, mos i çoni lekdam sepse do përballeni me ne nesër. Do bëhet një skandal, jo kom thënë çyshin fillim në natë se e mojnë men, që do bëhet një skandal i papom. Për zotin nuk e morën e qahat, o të vinë palachet, e të merren e sërën me popullin këto, ose këtu do bëhet nomi në këtë vend. Ta din mirë. Jena loll, jashtë posë, që nuk banë mokja historie. Po ja u thëmë të sopë. Për zotin mos të halodhin trunin i që në bëtë pa u sëru me popullin një. I bajnë thirrje bashkëmullës. Ju lutem, të lutem, mos i lektan jesën të tura, sa toke e tyne, hajde shpërblej. Atë e gëzosh e jetosh. Për nushe për zotë tër këtu do lëm kry dhe do vdesim na. I baj thirrje Fatmir Shpellës. Ke si 200 shtëpia në rrugë molle. 200 shtëpia do të mlidhen dhe do të vinë të fari fisyti Fatmir Shpellës, dhe do të vinë Fatmir Shpellës me ton fari fisiton, ose ton të rrjelluar do të shkojnë të shtëpia Fatmir Shpellës, me ton që ka më shpirtit do të asjesim jashtë. O do të vinë Fatmir Shpellës me bashkimullin i tonë, dhe të thotë që ato ka jeme, o do shkojnë 200 moshkuj në konflikt dhe Fatmir Shpellës të asjesim jashtë. Këtu në Rrioll jam unë, nuk është Edi Rama, as bashkimulla. Prej 4 muajsh, banorët e Bakstriollit në Velipoj janë në protesta por pa marrë një zgjidhje.